Aferat më të mëdha korruptive keni në Ministrinë e Bujqësisë. Qeverinë e Jo, juve. ata janë zënë me kuferat qeverisë kalume. Po kqyre ti tut. Kqyre tut. Ato Jo, çantat edhe me po ftoj, pare. po ftoj me vepru shteti. Po Po, pyete bujkun të kallzoj. Pikërisht bujku sot e mbështet edhe- këtë qeveri edhe është i Shko pyete kënaqur, bujk, pa pas nevojë. Që ja keni shti gratë në punë. Zoti edhe ato Tahiri, familjes. kur ka qeverisë Përgjigj më, PDK-ja përgjigj s'ka më sakt. guxu Është prej sektorëve që na krenohemi. Është prej sektorëve që duhet më u tërpnu. Aferat më të mëdha korruptive keni në Ministrinë e Bujqësisë. Për qeveri të kalume ke fjalën. Jo për juve, për qeverinë e Jo, juve. ata janë zënë me kuferat qeverisë kalume. Po kqyre ti tut. Kqyre tut. Ja, ato Mon, kuferat s'pe mbroj, në s'pe, jo në janë s'pe mbroj, qeveritë e unë s'pe juja. mbroj kërkonin. Koleg, Asnjë s'jam të tash mbroj. mos e merr As- barrën e dikujt Jo, unë tjetër. s'jam të mbrojt kërkon. E, ato Jo, çantat edhe me po ftoj, pare. po ftoj me vepru shteti. Po, po, ka vepru. Po me vepru edhe për Ka vepru, edhe, se ajo edhe për aferat e juve. E jo, Ajo e jo praktikë është hetuesve, ndalë një herë për jo gjithmonë. hetuesve që shkojnë duke ja zbulu S'ka. aferat me subvencione, Tash- e me grande, tash ja shti gratë në përpuna, subvencioni shkon ja shti te gratë në përpuna, bujku, e mos me jo te bashkëpunu, ata që e mos me sillen aty. bashkëpunu me prokurin, shka pyete bujkun të kallzo. E bujkun, Shko pyete bujkun të kallzo. Pikërisht bujku sot e mbështet edhe- këtë qeveri edhe është i Shko pyete kënaqur. bujkun të kallzo, Asnjëherë qysh i ka nuk marr ka qenë grandet, më qysh i i ka marr përkrahur. subvencionet, Asnjëherë s'ka edhe qenë i e pse përkrahur. pra atyne As pa pas hetuesve, nevojë e pse kurrë atyne me dhon hetuesve që ryshfet dikujt as pse sikur atyne ma herët që ka qenë hetuesve praktik. që i kanë trajtu ato lëndë ja keni shti gratë në punë. Unë Që ja nuk kanë zbulu aferat korruptive në Ministrinë e Bujqësisë. jo i nderuar Tahiri, Kjo është unë pjesë, nuk kjo është merrem pjesë që ju me tërpnu. Nuk individ. po e ndigjoj përgjigjen Po. deri në fund, 30 sekonda të replikës Enver, pastaj Berat. Unë Okej. un ato ato eh, praktikat më herët që kanë qenë që pa dhonë ryshfet mos me marr subvencion bujqësi kanë përfunduar një herë për gjithmonë. Tash ti fondet, subvencionet shkojnë direkt te bujqit, pa pse pas hetuesve nevojë që për ja kanë zbulu ndërmjetësues, aferat korruptive pa pas- në Ministrinë e Bujqësisë ja keni shti gratë në punë. Zoti edhe ato Tahiri, familjes. në kur ka qeverisë Përgjigj PDK-ja mo- përgjigj s'ka mo sakt. guxu kush prokuror me ngrit as aktakuz. Në qeverinë Kurti S'ka ngritën guxu, aktakuza, s'ka guxu. ngritën Vetë aktakuza, vepron, nuk ka unë ndërhyrje. s'jam të mbrojt kërkon, Do të më përkundrazi, shqetësu nëse po ftoj, po do të më ftoj për shqetësu, shtet drejtësisht. Dëgjoj, do të më Unë shqetësu s'jam nëse të mbrojt, s'ka. ti pe mbroj, unë s'pe Jo, mbroj. se mbroj, unë tham do të më shqetësu Pse- nëse s'ka pse ja- aktakuza, nëse dikush e keq Se ja- përdor pse detyrën. s'keni bashkëpunu me prokurorinë? Tash ti Pse ne bashkëpunojmë. Ministrat jo s'kan Po bashkëpunu. prokuroria Pse s'pyet. pse ja keni shti gratë në punë A don ti hetuesve me që ja kanë bashkëpunu, a zbulu don me bashkëpunu? aferat Prokuroria korruptive kryen në punën e Ministrinë vet. e Po Bujqësisë? përsëritemi, Berat, Po që 30 le të më sekonda, përgjigjet. urdhëro?